shikues të ndëruar, përshëndetje. Tri veprime të ditës së sotme që ndërlidhen me punën e gjykatës speciale. Tri ngjarje të ditës kanë bërë që sërish kthehet fokusi i opinionit nga ky institucion, po flasim për një bastisje ku ishte i përfshirë ose e cila ju bë Adil Behramaj të ish këshilltarit të ish presidentit Thaçi, për i cili po ashtu është i njohur në mesin e gazetarëve dhe medjave për shkak se për kohë gjatë ka qenë gazetar, po ashtu sot i kemi të konfirmuara datat e seancave të prillit për procesin ku janë përfshirë Bashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi dhe negocisht sot po ashtu ka pasur seancë të rregullt në rastin e Pjetër Shalës. Seanca ardhshme është me 27 mars. Do t'i prezantojmë faktet para se të merremi me ngjarjet e ditës që ndërlidhen me gjykatën speciale dhe me ngjarje të tjera që kanë të bëjnë me mënyrën se si është duke funksionuar kjo pjesë e asaj që quhet aparat i drejtësisë i Kosovës. Nëse vlasim brapa për vendime, tash ish këshilltari ish presidentit Thaçi, Adil Behramaj është bastis, shtëpia sot, po ashtu kemi pasur edhe vendim të para disa ditë, në fakt në ditën e pavarësisë, me 17 shkurt ka pasur gjykata ka punu, edhe pse institucionet e Kosovës nuk kanë punu atë ditë, dhe pikrisht është vendosur që t'i vazhdohet para burgimi ish presidentit të vendit Hashim Thaçi në 15 dhjetorin e shpalljes së pavarësisë. Rreth bastisjeve të sot me kuptu që nuk janë prononcuar zyrtar të dhomave të specializuara për shkak se nuk kanë dhënë ose nuk japin si parim detaje për hetime, dhe shkak që një seancë në procesin e Pjetër Shalës sot, seanca radhës është me 27 mars, me 3 prill është konfirmuar që fillon procesi gjyqësor për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakup Krasniqin dhe Recep Selimin me 3 prill dhe janë 4 seanca të konfirmuara tashmë gjatë muajit prill në kuadër të këtij procesi gjyqësor në dy javë të para të prillit. Nëse vlasim për një fenomen tjetër, janë vizitat që janë bërë krerëve të UÇK-s në Hagë, lider politik, gazetar, artist, jo bash artist, klerik fetar, etjer, etjer, njerëzit kanë shku dhe i kanë vizitu ftyra publike të famshme, disa për tyne me ndikim real në opinion, kanë bërë muajve të fundit vizita në Hagë, janë taku me krerët e ish UÇK-s, kur po flasim për lider politik, ndërta ka qenë edhe kryetari i kuvendit Glaukon Jufsa, madje një gjë të tillë nuk e ka përjashtuar, ndonë nuk e ka konfirmuar në asnjë mënyrë as kryeministri Albin Kurti në një prej intervistave që dha këtë në ditëve. Nëse flasim për vendimet politike që ndërlidhen me gjykatën speciale, vazhdojnë pohimet në media, edhe në kuvend të Kosovës, edhe në instanca tjera, që gjykata speciale vetë nuk është pjesë e aparatit drejtësisë, por është ngrehin politike. Në anën tjetër kemi pasur iniciativa ose ide më herët, është shqyrtuar dhe mundësia që të bëhet një komision me përbërje ndërkombëtare që do të monitoronte punën e gjykatës speciale. Është diçka që kuvendi, gjithsesi kryetari i kuvendit Glaukon Jufsa e ka përmendur, por nuk janë bërë hapa konkret në këtë drejtim. Në anën tjetër kemi pasur edhe prononcime të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, i cili ka tentuar që në Këshill të Evropës fillimisht të atakoj raportin e Dick Martit dhe të rishikohet faktikisht krejt rezoluta 1782 që në mbi cilën edhe pretendohet që është themelu gjykata speciale. Kuptohet janë në 2020-ën, janë konfirmuar në tetor 2020-ës akta akuzat për Thaçin dhe të tjerët dhe në prill fillon gjykimi. Këto ishën faktet, në vazhdim flasim kontekst. Tema që i prezentova në hyrje dhe tjera sonë të trajtojë në panel me 4 mysafir, prezentimin e cilve filloj nga e majta ime, Lavdim Hamidi, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Me në studio dhe Artan Behrami, përshëndetje. Përshëndetje. Do të prezentojnë vazhdim Gjertet Pozharin, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Me në studio dhe avokatit Aulant Hodaj, përshëndetje. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesë. Do të transmetojmë fillimisht një deklaratë avokatit Adile Behramajt Artan Çerkinit, i cili është prononcu për media pas aksionit bastisjes që ka zgjatur gati 10 orë
në ditën e sotme, dashka që një brinjarive të përcjellura dhe shumë të përfolura, për të këthyre më pas në studio për të nëtu për dhe në më shumë kontekst, rreth asaj që ndodhe sot dhe si mund shkojnë gjërat sot e tutje. Sot me urdhër të gjyqtarit të procedurës paraprake të dhomave specializuar, është bastisur banesa e zotit Adil Behramaj në lidhje me një pretendim të prokurisë specializuar për një vepër penale e cila sipas tyre është brenda jurisdikcionit të dhomave të specializuara. Mbrojtja e ka parë vendimin, e ka bërë një vlerësim fillestar të tij. Mendojmë se ky vendim në disa pika është i përfshirë në shkelje kushtetuese, mirë po ne këto çështje do t'i adresojmë në momentin e duhur procedural. Të nuk është specifikuar, është specifikuar vetëm një hetim për një vepër penale e cila bie sipas tyre në jurisdikcionin e dhomave specializuara. Është shumë herë të thuhet një gjë e tillë, ata nuk kanë dhënë, do thotë, komente se për çfarë hetimi bëhet fjalë. Zoti Behramaj nuk është njoftuar as për shkakun, as për bazën e akuzave potenciale kundër tij, kështu që është fazë shumë e hershme e hetimit dhe këto informata nuk janë dhënë mbrojtjes, për këtë arsye edhe nuk dëshirojmë që të spekulojmë. Një hetim për një vepër penale që si mas ty ne bije në jurisdikcionin e dhomave të specializuara, për arrest eventual nuk ka deri më tani, nuk është i një uras shkaku as baza, po është bashkëpunëtori yti shumë vjeqar, njëre me cilin zyrën e kindo, a është arrestu, ose në fakt, a është bastis për shkak se ka qeni angazhuar si gazetar, për shkak se ka qeni këshiltar dikur, për shkak se ka qeni diçka tjetër, apo nuk mund t'ja, për shma shumë info se që dha avokati? Në fakt ato që a tha avokati është e tëra zyrtarisht që ka ndodhë, po pa dyshim që veprimtaria ku gjykata speciale është koncentru është veprimtari e cila Zoti Behramaj e ka zhvillu tash e dy vite si gazetar dhe si udhëhec e portalit Demokracia. Se aksioni sotëm që ndodhi është, e kam thënë edhe sot gjatë ditës, është vërtet i pa precedent. Dhe sot ju i patë, aty kanë qenë 30-40 policë të armatosur, thu se janë nisë në Ukrajinë, e jo të një gazetar, të një intelektual, të një njëri që, si me thonë, nuk përbën kufar reziku publik, asë ndaj gjukatës, asë ndaj qytetarve, me që është marrë me një fushë veprim këj tjetër në të kaluarën, dhe i kemi 10 orë qëndrim të policisë në banesën e ti, që është pasështu më gjatë sësa që ka qëndru FBI në shtëpinë e Trumpit. Pra, e gjithë kjo që apo ndodhë është për mu një skenë për të ndjelë frikë të opinioni publik, për të ndjelë frikë të gazetarët, dhe për të përmbys një situatë tash e dy vite që ka ndodhë në opinioni publik dhe që është kriju perceptimi se kjo gjukatë në mënyrën që është të funksionu, se do mos prokuroria kësaj gjukate e ka nisë me shkelje të rënda proceduralin dhe i kererve të UQK-së dhe besushmëria atyre është për toke. Dhe për me rikëthy disi besushmërin, ata po marrin disa veglat të cilat në Kosovë gjithmonë kanë dështu. Popli Kosovës nuk e hanë shantajën, nuk e hanë friken. Po mendoj e kanë përvu edhe para ty në 20-30 vjetë, 40 vjetë, 100 vjetë, po askush nuk mundet me i friksu qytetarët me thonë të vërtetin dhe me folë për të vërtetin. Dhe unë mendoj që ata janë duke bë gabim me një qasje të tilë. Zoti Behramaj e ka aktivitetin e ti tashë dy vjetë si gazetar dhe unë nuk besoj edhe jam plotësisht i bindun që lidhe nuk ka asë me Zotin Behramaj, asë me vërpëndarin e ti, po kjo është një qëllim e prokurorisë speciale për të ndërlidh edhe rastet tila me procesin kundër krerit të UQK-s. Ju e keni pa vendimin e fundit dhe talan të mundet ma vonë me na folë ma shumë. Ne një 49 dhe 50 i trupi gjykus ku e kritikon prokurorinë, qëtë është e patolerushme, do të thotë që tash e dy vjetë krerit të UQK-s mbahen të burgosër dhe nuk ju lejohet mbrojtja në liri. Dhe tani, kër e kemi një kritik ndaj prokuroris, edhe kër e kemi një përafrim, do shta edhe që kjo të bëhet realitet, prokuroria fillon me aksionet të tila për të kriju
për shtypjen e rrejshme që me demek në Kosovë, me gjitha të nuk është fryma për më mbrojt ata në liri. Pra këtën për mu, në mas të madhe inskenime të cilat kanë përmbrapa qëllime politike dhe ato që kemi pas sot, qytetarët e Kosovës nuk duhet me i friksu, gazetarët e Kosovës, opinionistët nuk duhet me friksu për të gjurmuar çdo gjë që bën kjo prokurori kundër krerut UÇK-s dhe për narracion që po mundon me kriju dhe me ndryshu historinë e Kosovës. Apo mundohet gjykata speciale me kriju narracion, apo mundohet Artani dhe shoqënia me kriju narracion që po sulmohet gazetaria dhe fjala lirë? Kështu po më vjen keq që një kolegë joni sot është bastis për dhjetor nga gjykata speciale, ndjej keqardhje, po nuk e di nëse ai është bastis për shkak të punës së tij si gazetar, apo për shkak të veprimtarisë më hershme si këshilltar i ish-presidentit Hashim Thaçi. Domethënë ka shumë dilema. Problemi është këtu të transparenca me gjykatën speciale, në përgjithësi nuk është një institucion transparent, besoj që për hir të opinionit publik është dosh me dhonë ma shumë detaje, detaje nuk dha as avokati i ti, Zoti Qerkini, dhe pak a shumë është kjo si e mjegull. Mirë po, nuk është ky rasti i parë kur një gazetar po bastiset me urdhër të prokurorisë speciale. Kemi pasur dy gazetar që janë ftuar në gjykatën e Hagës, ma dje njërë për i tyre është ka qeni akuzuar për rjedhje të dokumenteve sekrete, dhe do më thonë janë disa raste që për një ko shumë të shkurt. Kjo gjykatë është ka shumë një transparencë në punën e saj, është tona disa herë, dhe është e njëta gjykatë që po e zvarri dhe po neglizhon procesin që pritet me fillu në prill të vitin, ndonë se ka mundër të filloj në prillin e vitit kaluar. Nëse del avokati dhe pohon që është në hetime për një vepër që mund të bje në jurisdikcionin e dhomave specializuara dhe nuk janë dhenë ma shumë detoje, a... Që ta shta thjeshtësaj, se gjykata speciale ka jurisdikcion për vepra penale për krimet e luftës dhe për vepra penale kundër administrimit të drejtësisë. Për qëto dy kategorit të vepra penale ka jurisdiksion. Dhe në basë të deklarimit të avokatit atë që ka pa, është për këto dy kategorit të vepra penale që është bastis personin në fjallë. E unë besoj që është për këtë kategorin e dytë, për veprat penale kundër administrimin drejtësis, sepse nuk është për folë Zoti Beramaj, me herët që ka, apo në që është marë në pytje si dëshmitar, apo aja akuzuar për veprat penale për krimet luftës apo krimi kundër njerëzimit. Okej, vepra kundër administrimit drejtësis në teori, qka nënkuptën nëse të nëtuj me... Po, allat të të thjeshtë, ta që është manipulimi me prova, ndikimin dëshmitar, e kështë me rakë, tu e në kërështore. Që s'ka të bëj me punën e ti si gazetar, apo... Po, ta shalë si gazetar, mund është me manipulu me prova, adhë me ndikun dëshmitar. Qartë. Dhe fatkesisht, mendoj që shumica e një pjesët e gazetarve ka nevoj edhe për trajnim juridik, sepse nuk e din ku është limiti mes lirisë e shprejes të drejta dhe dëtyrave të tyre si gazetar dhe implikimet e ligjore që i kanë. Nëse gazetar tje që i njetë në shtetet e rajonit, besoj që këtu e ki shambullin matë mirë në Kosovë, gazetar ma profesional, raportimet ma profesionale që i kanë po, regullë patë, që të gjohë nuk e kini, që të sharim nuk e kini dita. Dhe që është normali, sa sësë më e vëzbë. Ju du të me konsultu me jurista, ose studiot të juja, ose ekipet të juja, du të me konsultu me jurista që mi pasë. Kjo nuk është kritik për gazetar, po mënoj që është këshillë e mirë. Kështashme që jenë edhe prezisie vetë gjukatës, nuk është hera parë që balafaqohme ne me tribunalin ndërkomtare, po kjo të jetë në dhe vetë që dalon. Mas parë nuk është tribunalin ndërkomtare. Praktikisht është. De facto, se tash jemi në këtë terminologjin de facto dhe de jure, po de jure është e Kosovë, de facto është faktim kështë administrim ndërkomtare, po regula që ka vendosë kjo, e që rrjedhen edhe nga ligjë, po dhe regula që vetë kanë vendosë janë të pa precedent edhe gazetart që shta dhe lavdimi ka pas një jo transparentës shumë të madhe. Edhe me tutje nuk kemë deklarim, ma dhe asë të tyre. Ka pas rase ku prokurorët kanë marë gazetar, e kanë fut një vetur, edhe ja kanë rru vetur një 10 herë në përpërshtin të marë pyte. Pra, ata janë vazhdimisht duke bë gjërat e tila, do më thonë. Njerëzë ja kanë që ftesën në ullësit aeroplanit, e kanë nalë në rrugë, njerën ja kanë dhonë ftesën, do më thonë,
nuk bën këto sanë kështu. Edhe ftesa kanë qenë për shembull kanë post, nuk kanë post qarta, janë për dëshmitare, janë për të akuzuara, për të dëmtuar. Ato janë vërejtje me vend, mendoj që dash mi adresu, edhe nëse kanë bë ato që i kanë marr gazetarët i kanë sill nëpër vetura, edhe ajo nuk është në rregull. Di edhe në dëshmitar që ka shku i kanë komunikuar kanë me delet, i rujt delet në Bjesh Pashtrikut edhe kanë shku kanë bisedu me ta atje. Po flasim për një bastisje që është një prej lojmeve të ditës tash, janë tri zhvillimet që janë të ditës sot, është seanca në rastin e Pjetër Sholes dhe konfirmimi datave të prillit për fillimin e gjykimit tek procesi Thaçi dhe të tjerët. Gjykatën speciale e kthejmë në fokus kur kërset diçka, jo pse punojmë mirë ose bëjmë hulumtime ose i përcjellim proceset në rregull. Po, në mas të madhe është të ndodhë, veçanërisht kur mirën edhe vendimet që me pas neve në nëzisim për me komentu, me reagu, po ushtu në disa pytje me drejtë nga ti, po flasim për një gazetare, po për një ish këshiltare. Sepse në bas të asaj që tha avokati, mbrojtës, më urur gjyqtari të procedurës për aprakit e dhomës timit për një vepër penale, nuk ka komente për akuzat potenciale. Kjo neve në akufizon, nëse kemi parasysh parimin e lishpërisë dhe parimin e prezumimit të papajsis, që të lëshomi në komente. Gjdo koment, derisa nuk i dim elementet e veprës dyshuar, në qënë në spekulime. Rjedhimisht edhe avokati e jurë drejtu edhe personin e fjallë, se për momente po flasim për një person fizik, që ju ka bastisur vendbanimi, po nuk dihen elementet vepra për cilën dyshohet. Vetëm thuhet se është bërë me urdhër të gjyqtarit të procedurës para prake. Pra ndaj, unë gjdo koment që lëshohemi për me analizu njërën dhe primtari apo tjetërën, pasi ka pasur një rol të dyzuar, të themi, një periudhë të gjatë si shkrutari presidentit. Njërë është në skemë publike dhe ka punu punë të ndryshme tash. Po, po në momentin kur nuk specifikohet vepra për cilën dyshohet, atër ne rezervohemi, ne nuk mund të amarim barën që të flasim si gazetar, sepse atër ka elementet e tjera dhe do të bëshin të ditura, aqë më tepër nuk mund të themi diçka më shumë se sa që është të arsyshme pala mbrojtëse. A i vetëm tha se ka elementet e shkeljes kushtutut shmëris, edhe prandaj më shkenë në mend parimi i litë shmëris, ku nuk ka krimi cili nuk është i rashikuar në leqë, apo dhe i prezimi i pavajsis që edhe nëse filan i proces gjithësor, dirëso nuk ka një akt vendim të formës e prerë, pala dhe thëtë nuk mund të dëshmojt fajsia e palës në fjallë. Jo, mendoj është pak një dërhyrje, mendoj avokati ke fantastik atë, sepse avokati edhe me i ditë detajt nuk është mirë mi dhonë në procedurë të jetimit të bastisë, se nuk është në interesin e klientit, a i ke i përgjësë, dhe ashtu duhet jetë në kjo fazë, sepse ndikon negativisht në të drejtat e vetë për klientit që është duke... Po, e ka interes për me mbrojt klientit, po ne kemi interes për me... Po, besoj që shumë shpejt keni me marrë informacion nga vetë website i gjykatës speciale, se për çka është fjala. Ne sonte jemi mbledhur për debatuar, lidhur edhe me këtë ngjarje, ne nuk e kemi të qartë se si të referohemi personit në fjallë, po e huazaj shprejnë. Po veshë ja usharova, pra, do me thonë, s'ka... Ju referuat ju. Bas të regullave që janë aktuale, këto është qëto dy kategorit njërë penale. A i mund të jetë interesi i palës mbrojtëse. Interesi i jonë është kuptojmë më tepër se për çka po dyshohet edhe për çka është bastisur banesa. Në momentin kur nuk potencohet vepra penale, atëherë ne jemi të kufizu të komentojmë që ka të që. As për juva, kur eventualisht një shumë, se palet e kime izoluma. Komentojmë, mirë po, lëshomin spekulime. Përmenda dhe ma herët, ka pos seonca sot, ka pos vendim për vazhdim të paraburgimit të ish presidentit Thaçi në 15 vjetorin sakt prej ditës kure ka ledzu deklaratën e pavarësis edhe pritët të filloj kjo proces në prill. Vesh po këthejmë të qasje që i kemi media, ta jemi të raportu në kuptimin reaktiv, ma shumë se sa proaktiv në raport me ato që apëndodhë në gjykatë. E ke që ma ma dhe ke se njëherë në gjykatë speciale planifikoj seancën e parë me fillu në ditë bashkë ditën e pavarësisë Kosovës, më 17 shkurt, dhe kur ndodhen reagimet, pas ta ju shtu me 1 mars, tash më është prill. Besoj se media në Kosovë, jo vetëm për ne kemi kaluar disa procese gjyqësore edhe në kone unë mikut edhe të oleksit, dhe me thonë edhe tash me gjykatën specialit që kanë qenë shembol një
një raportimi korrekt dhe profesional. Dhe më thonë, janë marë cindra dëshmitarë në pyetje, janë intervistu nga prokuroria, nuk ka zbulim të identitetit të tyre dhe kështu dhe duaj me vepru mediat ma profesionale. Besoj që një profesionale, tash më vrejtjet të tona i kemi të ky proces, po besojmë se kë tash atyne problemin e kanë ata me vetë vetën, se atyne vetë për rrjedhin informatat, u raportua nga media ndërkombëtare se një gjyqtar ju vjodh laptopin në Paris. Dhe me thonë ata vetë që si duke janë pakujdesshëm, pra ndaj edhe po ndodhin problemet. Edhe nëse po flasim për raportin që e kanë mediat, besoj jemi aty për këtë që e tha, po flasim për një raport tjetër, ato që e ka opinioni me gjykatën speciale, edhe opinioni edhe ndikohet prej vizitave, qoftë të zyrtarëve të shtetit, qoftë zyrtarëve të partive, ish bashkëluftetarëve, krerëve fetarë, edhe do yjeve që si audi profesionin, që shkojnë ka herë në hapë. Na po besojmë gjithë se këta të akuzuari do të mbrojnë mësë miri luftën e pastër të QK-s dhe do të shpallën pafajshëm. Për vepra që ngarkon, mirë po është punë e gjykatës e cila pritet, do me thonë është një proces që ka me zjo disa vite dhe ata ka me orme verdiktin final rrëth nëse ka aty që kanë kryer vepra penale nga të akuzurit, apo jo, besimet tona janë se, do me thonë, lufta u QK-s ka qenë lufte drejtë. A është shëndru Haga në vend pelegrinajë, nëse po kujtë për i shërben kjo? Por në fakt, është e vërtet që është shëndru edhe kjo ka një arsye dhe arsyeja është pikrisht prokuroria e gjykatës speciale. Sepse ajo që në fillim, do të thotë, ka mendu me i dënu kërërët e u që kësë pa proces, duke i majtër sa ma gjatë në para burgim. Okej, po dhe që jo ka qenë taktike prokurorisë? Prej fillimit, mos lejimi tyre me umbrojt në liri e ka kryu nevojën e natyrshme edhe të kërërëve, po edhe të njerëzve për cilët, se më thonë, i kanë miq, i kanë dashamir dhe i kanë mormalë me i po, që të kërkujnë dhe të aplikujnë drejtën e tyre që kanë për me bo vizitë. Pra, kjo vizitat e shpeshta të kërërët e UQK-s janë të nëzituran nga padrejtësit që i ka prodhu prokuroria speciale dhe jo shumë nga dëshira asë e kërërët e UQK-s e asë të njerë që kanë dashë me shku me vizitu. Po, në munges të një procesi ferë, në munges të lirimit të tyre me mbrojt në liri, është nëzit këto vizita dhe për mu janë vizitat të padomshme me që janë të karakterit privat, shumica atyre, do të thotë, unë kam qenë vetë në këto vizita, këtë që farë bisedot është për shëndetin, se si po kalojnë, nuk folit për tema, asë që ndërlidhen me proces, nuk folin asë për tema politike, e mira e kësaj është që të gjithë kërërët e UQK-s, asë njëherë më parë nuk kanë qenë ma unik së tash, edhe janë të motivumë, edhe me vullnet të mirë dhe unë e mendoj që janë të pathyshën pavarësisht padrejtësive, pavarësisht tendencët për mi majtë ata sa ma gjatë në para burgim dhe për me i dënu për mes një procesi ku gjyqi nëse fillon nuk përfundon. Pra prej fillimit është pa dhe edhe të aulan të mundu me na të regu, dhe të ka pas padrejtësi që nga fillimit të procesit ka pas tendencë për mi fshe provat të cilat janë shfajsuse për palën dhe këtë e ka konfirmu edhe paneli gjithësor në të cenën. Pra, e kemi edhe paneli gjithësor i cili pashtu ka dhënë shaja që edhe gjykatësi i para prakës, edhe prokuroria i kanë shkelë të drejtave të para burgosë duke i lënë shumë gjatë në para burgim, duke mos filluar procesi dhe e gjitha kjo ka ndiku që të kemi një valë shumë të madhe të njerës që shkojnë edhe i vizitojnë kërërët të UQK-s. Por, edhe një diçka e kanë dhitë, unë e që reagimi shëqëror në Kosovë sa i përket gjukatës speciale në fillim ka qenë i pa qartë. Shumë njerëz nuk e kanë ditë se si me reagu në dajkësoj gjukatës, sepse njerëzit që kanë votu këtë gjukatë, deputetet e Republikës Kosovës, e kanë votu me bindje në plot të tyre që do tjetë një proces ferë. Dhe në qëfar kemi pa me njerë pas miratimit të ligje për dhomat e specializuara, ne kemi pa që Ania, se më thonë, është ka njës më lundru në mënyrë të pavarë. Kjo gjukatë nuk e ka steme në Kosovës, nuk ka elementet Kosovës, nuk e ka fotografi në Vjosa Osmanit që shë ka gjithë gjukatë tjetër këtu në Kosovë. Pra, financohet prej bashkimit evropian, prokurorën e ke amerikano, gjermano,
e kështu me radh. Mirë, edhe ligji për dhoma specializuara është financu, është miratun kuvend. Është miratun në kuvend. Kushin ka nol, këta deputet mu koncentru pak. Është miratun në kuvend dhe koncentrimi deputetve të edin lartë është gjithmonë nenin e pare. Edhe nenin e pare specifikon raportin e dikmartit. Pra, presionit që është bërë Republikës e Kosovës për me kriju gjukon speciale që u kanë i krasush me presionit që sot ju bëhen Kosovës për tema tjera të diplomacisë dhe politike, ju është bërë me premtimin publik, merë një deklaratat këtë ambasadorve ndërkomtar, merë një letrat e presidentve Amerikanë dhe ndërkomtar, të gjithë flasin për hetimet e raportit dhe dikmartit. As një presje e këti raportit nuk ka përfundu në akta akuzën këndër kreatu që kësë pro, ka pas, është një farë trastije që është bo, po, se më thonë, edhe deputetve të Kosovës, edhe atyre që kanë votu, me që ata nenin e parë e kanë shpërfil krejt. Dhe ju në marë me nenë e tjera për cilën unë pajtona që ka mangësin në këtë legjë. Edhe, kjo me vajtu mënyrën që është draftu ligjë edhe që është temelu gjykata, zbesoj që jep në e sukses matë, se është punë e kryer, edhe nuk mundet mu aprogu, ka pas një tentim, edhe ka dështu edhe ajtë tentim, 2017, dhe të urmës Gabofsha. Po flasim për filimin e procesëve, janë caktu datat në prill. Filimisht edhe një sërim teknik, nëse mund t'jepët. Po supozojmë, është logike me supozu që bastisit e sot me ndërlidhen me procesin thashe dhe tjertë. Me që Behrama i s'ka posë fort lidhje me këta tjertë që janë në procese. A është kalendarikisht, timely, a kanë kohë nëse gjenë prova në këto bastisit mu përdojë gjatë procesit? A ka limit kur mund hynë prova të rejanë proces? Po, lartë para se të përgjigjim kësaj vetëm deshta një me më përgjigjë në atë qështje që ngritët e atë pytjen që kem, me ndoj që ke shumë e vend, ka përshkojmë në apo, qëfar narrative jemi të i posta, që kemi një narrative të përgjithshme shoqërore, dhe që është legjitime i Artanit, i Shoqatës Veteranëve të Luftës, e kështu me radhë që është kriju percepcioni për gjykatën speciale, dhe po ashtu edhe ankesat avokatën mbrojtë që janë legjitime me të drejta. Në anën tjetër i kemi vendimet e kësaj gjykate, që edhe në vazhdimësi në gjdo vendima, në paraqitjet e tyre që e pasqyron Kosovën që një shtet që dëshmitarët intimidohen, që ka tentim për ndikim dëshmitarve e kështë më radhë, në gjdo verdikt që e ka dhënë kjo. Tani, mendoj që këto dy antagonizma na duhet më fokusu si shtet, si strategji, apo shkojmë, përluftojmë me të në atë aspektin e kritikës gjithë shka, apo t'i këshyrëm a ka nëj defekt në këta, a ka diçka të vërteta, jo. Edhe tjetra duhet të jemi më strategjik. Për shamu, nëse për këtë strategjin, apo këtë komplet kritikë ndaj gjykatës speciale, duhet të alheqin institucionës shtetërore, nëse duhet për ta bërë ti. Sepse këto të kështu të shka përderdora, këtë që e bën Artani, organizata veteranëve të luftës, avokatet e kështu, s'kanë mi arritë kërkon të heqë, fare s'kanë mi arritë. Nëse s'kemi një strategji të gjithë bashme shtetërore dhe shoqërore, atyre besoj që e ka të humë në luftën edhe Artani, edhe organizata veteranëve të luftës, shteti nuk është i kyqën fare, dhe pse ka drejtë edhe ka të drejtë ligjore të jetë i kyqën. Sa ka drejtë shteti të kyqën, se shteti është themeluz i kësoj gjykate, edhe në kur për ju dëgjoj, jo juve personalisht, për njerëzit që logikojnë gjashën kur përdojnë roli shtetit, shteti atë gjykate ka themelu, edhe shteti duhet mu angazhu që gjyqësori me qeni panvarën për indikimit shtetit. Kur po flasim ndikimi shtetit, jo ndikimi qysh është paramendu në të kaluarën. Mati. Po, apo në të... Po, ndikimi në basta regullave. Qartë. Në basta regullave. Êshtë e vërtet që me legislacion është e pamundur me ndryshu gjykatën speciale. Atë është një verdikt finali saj. Po në anën tjetër, në ligjin për dhomët e specializuarëve, në regulorën e procedurës e provave, egzistojnë disa baza ligjore ku i lejohet autoriteteve të Kosovës të bënë parashtrime të caktuara pranë kësaj gjykate. Dhe këto me çështje të interesit kombëtar, për shembull, kur shihet që ka shkelje të shumta, kur shihet që me disa opinione apo me disa paraqitje publike apo prezantime të faktet që shteti i Kosovës dëmtohet shumë sepse keq përdoret nga armiqtë e shtetit të Kosovës, duhet të ndërhyjë edhe ka të drejtë të ndërhyjë shteti i Kosovës me
për mes juristave, jo të bëjmë deklarata politike, Glau Konjuc, apo një ministre të caktume, se zdinë, apo den. Pjo, të regoj shumë si qërështë, as ju zdinë, në atë kuptimin, qyshmi qasë gjukate specialisë, është shumë komplekse, apo den, është jashtë zakonçme. Nëse i shohim, kush e ka themelu, kush janë duke punu atë, i ki jurista të drejtën ndërkombëtare penale që kanë 4-5 PhD-a në qatë fush, është plus kanë përvoja të jashtëzakonshme ato dhe duhet kategorinë e tyre mja qitë për para në mënyrë që me zbërty ose me sfidu ata për ndryshë me deklarata politike si bëjmë. Kjo është pra që na duhet si shoshni të vendosim ka përshkojmë. Oke. E dyta, ta është... Provat që mund merën në bastisjen e sot me çka do që janë ato, a mund përdoren në procesin thoqe dhe tjertë, a ka limit kohor kur mund t'hyn prova të reja në proces? Unë e mendoj që kjo është vazhdimësia atyre që po gjdo dit po në gjdo vendim që po japin dhomat e specializuara apo prezentimin që e bën si prokurori, si gjukata, si në fjallë tyrëse, si në fjallë përfundimtare, si në dhënjën e vendimeve, kur thojnë që ka është një atmosferë e friksimit të dëshmitarve në Kosovë, dhe kjo është, mendoj që vazhdimësia saj, a është e vërtit, a së vërtit nuk e di. Kjo është ajo që potentohet me këtë rast. Bastisja, ose aresti, bëhet me zakonisht parimisht me urdër të gjykatës, për në rastet të caktura mund të bëhet edhe me urdër të prokurorit të specializuar. Në këtë rast, prokurori ka kërku dhe gjykata ka validitu këtë urdër, dhe kjo urdër ka ardhë ekzekutu, pra është urdër i gjykatës. Tash nuk e di ma është rasti ri, apo është rasti thashe dhe të tjerëva, apo rasti tjerës, se nuk kemi informacione, kjo mëjme me spekulu, nëse është rasti ri, e jepë gjyqtarë përgjidhurës për e prake, nëse është rasti i thashe dhe të tjerët, e jepë trupi gjykos që është duke, sepse tani ka trupi gjykos. Oke, dhe nëse është... Pra dalojnë varsisht, qëfar është rasti ri, apo është. Oke, dhe është shërim nëse... Ose avokatit në urdhër gjyqtarë procedurës para prake. Ishte avokatit të klerë që është gjyqtarë procedurës para prake, që letë në nënkuptohet që mund tjetë rasti ri. Saj përket këto që tha taulanti friksimit dëshmitarëve... Përderisa për edhim që s'po... Më falë. Jo, më s'ke më rakë, jo. S'po edhim veprën, të pak të në proceduralisht se si cila procedur është ndjekë po publike. Po, avokati Artani deklaroj Qirkini që... Oshtë, se më thoni, këm po këto vendime që po fletë... Artani, nuk o qëllimi me të këndështu t'ju, o qëllimi që hajde atë të pajtomi, mos mu pajtu, o dhe nëse pajtomi që ka po banë. Pajtona me ty që na du të në pasë... Në po da pak një konfuzion se pak qëshe majerë qëshe përmendi procesin e gjykatë speciale, Artani lame në nënkuptu që ka shkelje të ndryshme të procedurave, e padrejtësi... Po, edhe ka, ta olanë të besoj që... Ka padrejtësi, me dërtet, ka padrejtësi... Ka prokuror të kalibrit me ka 4 PhD, edhe duhet me qenë përgatitë në atë nivel, kështu që këtu është një kontradikt. Qa përdu me thonë, unë është që ne kemi po, se me thonë, ke ideja e friksimit të dëshmitarë ka egzistu gjithmonë. Kosovë është pashtë një mjegu që shkryu gjithë kohës. Po, unë e se me thonë, e kom një pyte jo për taulantën, po për prokurorinë dhe gjukatën, gjema një dëshmitar, ku do qoftë aj, që akuzon njërën për i krerë të UQK-së për një krim direkt që e kam bo. Nuk ka dëshmitar tila, për guptan. Pra, ku është friksimi këtu? Ku shënë ata që duhet dikush mi friksu? Pra, sepse këtë akt akuza është ndërtu mi bina racionin, dhe më thonë, ndërmarja përbashkët kriminale. Dhe kjo prokurori, edhe kjo gjuka deri me sot, nuk ka mujtë me ndërlidh asë njerë krerët u që kësë me ndonje krim të pretenduar në Republikën e Kosovës. Një pytje në Republikën e Kosovës, hitë që hitë, se gjukata Republika për 2008, gjukata ka mandat deri në fund 2000-ës, për nëse prokuroria amdokota e ka depozitu një listë dëshmitarëve. Për të se di o na. Jo, për rastin e thashe dhe të tjeret, po ka thonë që i ka rrët 300 dëshmitar. 300 dëshmitar, nëse po thu gjema një dëshmitar, prokuroria i ka 300. Prokuroria, le të ka dhe 500, le të ka dhe 600. Ata dëshmitar janë krejtë kundër këtyjnë, le të ka dhe 1000, se një piesë madhe... Jo, një pjesë publika, Artani, le të një dëshmitar me... Po, le të gjenë, le të sojnë ata që i kemë një dëshmitar. Po, pretendim për 300 dëshmitar edhe të vetëm e balafaqove me argument. Po, taulantë të dukeni drejtë, të dukeni drejtë. Kena të drejtë. A dukeni drejtë. Se janë 300 dëshmitarë. A janë 300 dëshmitarë. Dhe qëndrën të Artani se cilin do shtasjoni se implikon mënyrë drejtë për drejtë. Ata për një piti taulantë dhe jasë sharon këtyne, për këtyre 300 dëshmitarëve.
A mundet më pas një pjesë shumë të madhe tyre që se më thonë edhe flasin mirë për kërërët ushë, këtë flasin kja qeshë për ta? Po, mundet më në besoj që bi 50% dëshmitarve kanë me qenë që nuk kanë me inkriminu. Se i kanë marrë ato? Jo, jo veç të kjo rast. Se i kanë marrë ata për me kriju proces të gjatë gjithësora? Apo kuptan, kur i ki 300 njerës... Po, thuvesh me arsyrë të rogat, a? Jo me arsyrë të rogat, me zgjatë proces, nuk ka lidha e që ai delë dhe thot, Artani u kanë burri mirë, u kanë njeri mirë, nuk ka bo këto krejt, ai argjën një avdit me Artanin. Një avdit e argjën me Artanin. Që është argumentin për me zgjatë proces? Ja, t'ja spjegoj pse e bojnë këta, sepse e kanë për detyr, do me thonë, kur kanë bëhet ime, prokuroria ka marrë dëshmitar, dhe disa dëshmitar kanë folë, kesh disa mirë, kështu, për prokuroria ka për detyr gjithë dëshmitar mi paracitën. Sukur ata që janë e fajsojnë të akuzurin, sukur ata që e shfajsojnë të akuzurin. E pandikur e sa zgjatë procesi? Mu jenë 300. Dhe gjasat teori, si në gjithë gjykim ka pasë të SMB rrëth 50-50 janë që dëshmitarët. Pastaj tani, unë në shumicën e rastëve ka me ndodhë që mbrojtja prokuroria kanë mu pajtu që dëshmitë dëshmitarë me konsideru të lezura mësë mi thirë dëshmitarë të hisha të përshka këtë efikasitetit dhe mësë me vazhdu. Kime qenë rastin Kleçka, në kanë bi 100 dëshmitarë të përbëzuar. Për bitë edhe dëshmitarë mi pajtu që mi konsideru të lezumë dhe s'ka nërë farë në gjukim, dhe ka u shkurtu procesi. Sëpse ata dëshmitarë një drejtë për desi kanë inkriminu ata që kanë qenë të akuzuar ato jo. Edhe mos harrojmë që kemi pas reagimin edhe të mbrojtës e kërërët UÇK-së, të cilët kanë thonë që një pjesë shumë të madhe dëshmive, ose kuazi dëshmive, vinë nga institucionet të sigurisë të Serbisë, si që është UDB-ja dhe mekanizma tjerë, ushtarak e tjerat, për cilat alante dhe shumë mirë. Do të kanë letë, sepse Tribunalin Dërgëtuar për Ishë Kozlavi ka konstatuar që Shërbimi Sekret, Shteti Serb, Autoritetet Serbisë kanë fabriku prova. Ju ka kërku zyrtarisht një provë, ata kanë shku e kanë bërë backdated, edhe kënë se është marë gjatë kohës luftës e është bërë ma vanë. Kjo është konstatimi Tribunalin Ndërgëtuar për Jugosllavi dhe besoj që mbrojtja do të ketë shumë aleti ti sfidoj ato provë. Do të ketë shumë aleti pas reagimit të trupit të rritë gjykusi, cili se më thonë ja u ka dhonë edhe këtë drejtën që disa gjarë që janë të disputit mes palve e që i ka sharu Tribunalin Ndërkombëtar, mundën më marë si të tila. Po edhe në rasën e Haradinajt, edhe në rasën e Fatmi Limajt, edhe në rasën e Mladicit, Miloševićit, do më thonë, ka pas fabrikime dhe falsifikime të dokumentacionet të Serbis, dhe këto të njëta dokumente me të njëta autor kanë përfundu edhe në gjukatën speciale. Gjukata speciale, zyra prokurorit ka zyre në Beograd, është shërby me informacionet e Beogradit dhe mbi cilat në mas madhe kanë kriju edhe këtë akt akuzë. Kështu që numëri i dëshmitarë dhe dëshmive nuk duhet me friksu kërkon me dëmek i kanë 300 njëjo. Shumica aty në njerëzë janë njerëzë që kanë mimbrojt kërërët e UÇK-së. Pra, këta po mundohen që të kriojnë një proces të pa fund. Orët të cilët e kanë miratu trupi i ri gjykusë, është duplo me madhe se sa e Miloševiqi. Kjo është qmenduri, paramendori Miloševiqi ka po gjenocid në tri shtete, edhe aj ka pas ma pak orë gjykim se sa kërërët e UÇK-s në Hagë. Edhe për to, se me thonë, reagimi shoqëror është për mu edhe për shien tam është shumë i vogël, madje edhe institucional. Vizita zotit Glau Konjuca për mu ka qene mirë që ka shku atje, por ka dhe mekanizma institucional me cilët ne si shtetë mundu me bo ma shumë. Ju e dini që Kroacia që ka pas, ka shkri, sepse nuk bëhet fjallë për individ. Unë e di që ka mundet me pas, se me thonë, edhe i natë politike, kemi ka njerë edhe ne, se me thonë, me lider të caktumë. Për në rast të tila, kur interesi publike dhe interesi shtetëror është për para në, duhet i arrojmë ato nga të resat e të kaluëmës, qofë nëse kemë drejt ose jo drejt, me që rreziku për Kosovën në gjukatë speciale shumë i madhë. Dhe unë mendoj që kjo gjukatë është të përdorë edhe në dialog Kosovë-Serbi. Pse? Sepse nëse shikonë se si popunon prokuroria speciale, gjema në një dhurat matë madhe që në bashkësia ndërkomtari ka bo Serbisë sa gjukatën. Pra, na e kemë bo një kërëmpromis ka që madhë, qa po fitojmë na si shtetë? Na po kemë edhe më tutje presion, si me thonë me shku edhe me tej. Pra, ne duhet të ashojmë këtë edhe pe i këndvështimit edhe politikë edhe diplomatikë, jo veç me atë idealizmin që nga njerët, kur e dëgjoj presidentin, friksohëm, kur thotë ne nuk përzimi në drejtësi, mëre kërkur së pëthot më përzimi në drejtësi, po nëse që ajo, nëse pavarësin që kështë palë me 2008-ën edhe është konfirmu me 2010-ën, ku ajo ka qenë pjesë e mbrojtës Kosovës, që atë të mund është me përfundu nëse vërtetohet që
Republika Kosovës është shpallë shteti pavarë dhe sovran të bazu në krimet luftës. Ti përfundon GND për i Serbisë. Dhe që kështë hapi i radhës që Serbia kome ndërmarë. Hapi i radhës kome ndërmarë Serbia edhe me implikimin e NATO-s. Nuk do të thosë e Artan, që kjo ke edhe shqetësimi jam kur thash autoritetet e Kosovës kanë të drejt me bo parashtimi pranë gjykatës speciale, mos me leju prova të caktuara që kanë shtetet tjera mund mi shfrytzu për qëllime destruktive dhe pastaj mi dërgu edhe me çur rastri edhe çoft ajo në gjykatë ndërkombëtare penale. Jo kumoni shembull disa herë çka ka ndodhur në tribunalin ndërkombëtar për Jugosllavi. Serbia ka në shumë marrëveshje të posaçme me to, se çdo se ka qenë detyruar me rezolutë Këshillit të Sigurimit i jep gjitha provat dhe ka bënë rezervim ka thënë se po me kush tribunali ndërkombëtar këto prova ka mi shfrytzu vetëm për rastet specifike dhe më s'mi adhon asnjë institucioni tjetër. Kur ka qenë pastaj rasti tjetër i gjenocidit në gjykatën tjetër ndërkombëtare të drejtësisë, kanë qenë dy prova kruciale që kanë mund me tregu fajsin apo implikimin e shtetit sërb në implicit ato me qenë në gjenocidin në Bosnjë dhe kanë qenë ato prova në Tribunalin Ndërkombëtar për Jugosllavi. Tribunalin nuk ja ka dhënë zyrtarisht gjykatën ndërkombëtare për drejtësisë, sepse ka thënë unë kur jam pajtu me shtetin Serbi, kam këto rezervime që s'më i dhanë. Këto kanë qenë kyçe që Serbia nuk është shpallë fajtor për gjenocid. Do të thonë, këto janë ato finesat që shteti i Kosovës mundet mi bëjë mi para pri një të keqe tjetër apo një të mirë tjetër në të ardhmen. Nëse po flasim për trajtimin në media, edhe në opinion publik, besoj na kujtohet gjithve kur u bë lajm ndërkombëtar, kur dolën prapë për të keq, edhe në media të mëdha. Edhe fillun të merren me Kosovën si vend presidenti i cilës dyshohet për krime lufte, biletat trafikim organës, sa atëherë edhe matutja ishte aktuale rezoluta e Dick Martit, a po thu që dëmi është shumë ma i madhë në aspektin ndërkombëtar se sa mrena për mrena nëse njerëzit supozohet që e dinu që këja çka ka bu. Po, Lart, pasi e kemi votu vend kuvendin e Kosovës, madje kemi pas edhe kërkes për këtune që po akuzohen me votu, e mira ma madhe që ka ndonë këtë vend është që në dështë iniciativa për mos më shfëqizua dhe besoj që ka qenë nga bimi rëndë, cila nuk u përkaja dhe nga ndërkombëtarët. Nuk kemi pas nevojë na me shfuqizu një institucion që e kemi kriju vetë. Kemi leqë së përkaja, ka ndalë ambasadorët, ka thonë është thikë mas shpinë, sakt, është tentim, që më shef thas me erdhë. Po, tash për shembull në këtë gjendje, me shkumi vetë presidentin tha që zotin Veseli, a kështë dosh me shfuqizu, besoj se gjithë thonë se nuk do duhej me shfuqizu. Po, dhe me thonë gjithë, jënë të gatë që mi shku dhe në fund të procesi dhe me dollë të pafajshëm. Procesi për akuzat e Dick Martit, këtu nuk ka kur farë fakti, dhe me thonë gjitha këto kanë ra poshtë, dhe kjo është e mira që pëndodhë me këtë fakt, sepse, po na, nuk e shfrizum rastin, nuk e shfrizum rastin si duhet me atentatin që deshti më bo senatorit Marti dhe aty që u përfshin shërbimet e sekretet të Serbisë, në si shtetë nuk e shfrizum. Në si shtetë mundi me bo shumë a shumë për këta mënyrë ligjore, me këto mundësi që jep ligji dhe cilët do të ndimonit këtyre të akuzurve që kemi në Hagë realisht, cilët janë, si që tha dhe Artani, ata që e kanë shliruar këtë vend dhe kanë shpallë pavarësinë e Kosovës. Dhe mundësi që jep ligji, për mundësi që jep edhe veprimi diplomatik. Kemi ambasadë në Holandë, kemi do lidhje me do njerëz, do duhet kishte një ide se si portretizohet shteti në mediat huaja, presupozohet që diplomat ose zyrtar ndërkombëtar që kanë shërbyer në mik se 99.000 administrim të në kemi qenë mund të jenë pjesë e procesit ose mund të deklarohen për fajsin ose ju të akuzuarve, apo ajo është që është ka dështon shteti strategikisht mi mbrojt ose mi trajtu mirë këta njerës. Po përsërit pyetjen e njëjtë në formë ndryshe, kur e tha në hapje të emisionit, a jena proaktiv apo reaktiv? Dhe ne në këtë rast, për cilën do arsye, varësisht për interpretimeve, ne vetëm kur ndodhë diçka e re, fillojmë edhe i hapim debatët, diskutojmë tash. Edhe harrojmë nesër. E kena dha talentin për me ulon fajin aty në që stragojnë ka njëherë, e kena dhe problemin më ballafaqullë me gabimet tona të kaluman, me fajet që i bartën edhe ata që sot akuzohen, veçanërisht në periudhën, kur tashmë nuk kthehet.
dhe s'ja vlen për me u bë pjesë e diskutimit, po gjithsesi se kjo është një luftë propaganduese. Edhe atje ambasadorët edhe gjithë faktorët tjerë që i përmende do duhet të ishin më proaktiv, që nevet na japin më tepër argumente, material për të thënë, ne kuptojmë ndjeshmërinë e Artanit lidhur me këtë rast edhe ka informacione më të mëdha sa i përket këtij procesi. Ne shpeshherë padoshit që të dëmtojmë çfarë do të qoftë që është duke u zhvilluar në momentet caktuar edhe zgjedhim të heshtim sepse do të ishte në vërtet papjekuri, deklarojmë për gjëra që për shembull ti sot deklarove që 300 dëshmitarë rreth informacioni që 50 mund të jenë 50% mund të jenë në favor të palës. Pra ka informacione të konservuara që më pas edhe mbrojtja i shfrytëzon varësisht në interes të të akuzuarve. Po në përgjithësi, ne kemi dështuar këtë pjesën që me kriju dhe ne narrativën tonë gjë që Serbia sot e përdor me mjeshtri duke e barazuar viktimën me agresorin. Gjë që s'është as pak e vërtetë. Po, si thush, është gjykatë që kemi dhoma specializuara që kemi themelu vetë. Kemi thënë që ata që nuk e votojnë, nuk e donë mirën Kosovës, i kemi një farforme edhe duart e lidhura në raport me mënyrat e reagimit ndaj kësaj situate. Mund përqeja që tha Artani që këtu të paktën duhet këtë një unitet politik spektrit jetë i përbashkuar, ka pasur edhe vizita, mirë po ka pas, për shembull, edhe indikacione që endë vazhdojnë një natët politikës, është pranu ministerja Albulena Haxhiu, është pranu dikush prej aty në yjeve që i përmendet ti, që nuk i ki edhe shumë të njofshëm shkaku se përcjella. Se di çka bojnë, e di që janë yje. Edhe në këto rrethana, ky ambienti politik ka vazhdu me qenë i elektrizuar, dhe këtë kemi diskutuar. Ndoshta gjevdet kanë edhe drejt paknacin që i kanë me ministrin e drejtësisë, realisht nuk po si ministre që i ka dhonë gjithë. E të është qartë, po ishim të folë për veprimin e shtetit, është së përshome në emrat përveç. Po, dhe është... Se me ushim në emrat përveç, më atëherë duhet një të kretë proceseve politike dhe me dalim debat tjetër. Unë veç po flasë në konceptin e vullnetit mirë që gjithë jemi të përshirë, sepse pajtona që aty nuk është duke u gjyku individi, aty po në gjykohet historia. Ata njerëz, i përqeu se jo dikuj, ata jenë pjesë e një historie të Kosovës, kanë qenë vendimarës, fakti se janë vendimarës ata sot akuzohen, jo pse dyshon për ndonjë krim konkret, po pse kanë qenë hierarkinë urdhërënësve, sepse ashtu janë përcaktu detyrat në organizimin e asaj kohë. Kjo neve do thotë na i lidh durt, edhe kur e dim se sot nëpër media ndërkombëtare nuk thuhet gjykohet XY po ish presidenti i Kosovës apo ish krye parlamentarit, do thotë të tjerë të përdorin këtë deri në mos të madhe, këtu e ne jemi të dështu për të kundërpërgjigjur. Po, unë besoj që uniteti politik, si të mos në këtë fazë, duhet të shfrytëzohet që procesi gjyqësor kundër krerit të UÇK-s të kthehet në një proces të ritregimit të narracionit të luftës në Kosovë. Sepse Serbia, Rusia, gjithmonë janë mundu dhe tani e kanë një mekanizm legal për me kriju një narracion të rajshëm për luftën në Ballkan. Dhe ata kanë bë edhe si më thonë, me qëllim, paramendoni krimet e pretenduara në Ballkan, të fundit që po gjykohen ndërkombëtarisht tash, janë vetëm në Kosovë. Oh. Dhe memoria e njerëzve në Evropë dhe në botë i mbetet kjo. Pra, dikush nesër kur e dëgjon procesin gjyqësor në Hagë, mendon që agresor ka qenë vetëm shqiptari këtu, me atë që shohin. Sepse nuk ke paralelisht edhe një gjyqë kundër serbëve, pra është një gjykatë etnike, po është një mundësi unike. Unë mendoj që krejt liderët edhe politikë me u ullë për një temë të madhe si që është kjo e interesit nacional, me që edhe nëse shikojmë nga kandi i partive politike, po thuaj se shumica partive politike ka një farë përfaqësuese atje, e kanë të krerët e UÇK-s. Pra duhet një përbashkim më i madh, edhe me rikthyçit narracionit që edhe presidentja, edhe kryeministri po e thojnë në mënyrë verbale, me kthy edhe në vepra për krimet e Serbisë në Kosovë. Unë mendoj që procesin ne duhet me kthy kështu. Derisa prokurori atje akuzon një ushtar të UÇK-s që dikur në malet e Berishës nuk i ka dhënë dikuj ujë 5 herë në ditë, po vetëm 3 herë në ditë, që ndoshta edhe ashtu e shkel nëj normë ndërkombëtare, e pas ka shkel, njëjtën kohë ne duhet me tregu edhe gjykatës edhe përëndim që njëjtën ditë
janë vra 20-30 fëmijë, janë dhunu kaq femna, janë kall kaq fshatra. Pra, për me kriju një kundërpesh, sepse reagimi UÇK-ja nuk ka bo luft në Serbi, ka bo luft mbrojtëse. UÇK-ja nuk ka qenë ushtri që na e kemi idealizu. Vëzvan, ka pas, u kon e shpërthurë, nuk ka pas komunikim që se me ledzu tash në prokurorin, të ata që imi ka nan luft, e kryon perceptimin që UÇK-ja u kon sahat zvitran. Qfar funksionimi i mirë, vëzvan, që shka funksionu, edhe... Me lecu disa libra mas 99-ës, disa e shluftetarve, aty gjenë edhe shumit sëkurja, edhe njerë që kanë i përbolizu, ato dhe mund të shfrizohen edhe nga dhomat e specializuara. Kënë të kalumën të gjenë edhe deklarimit të ishtë deputet, besa prapë vazhdojnë të jenë që drejtojnë ngesht akuz të rënd, ndaj këndështarve politikë, shtu që në këtë shtetë nuk kanë ardhë disa gjana, vetëm se erdhën ashtu për një heri pikën prej qilit, po... Ka pos disa parakushte që njerëz... Po, po që vëdëse, na fatë këtë se nuk kemë kriju mekanizma shtetëror, nuk kemë kriju mekanizma shtetëror. Në shërbim të cili do të qëllim, më spaku, më zbuti thënë të ignorancës, ja ka ndimu kësa i gjikon. Bosnia është shtetë, ndoshta i lëthë kështu nga perceptimi që shna e perceptojnë, po saj për këtë krimet të luftëvës, kam bo shumë projekte me cilat shpjegon krimet të luftëvës shumë sepse ka pas këtu gëgja akuza të rënda në skenën politike që... Edhe jënë shfrytëzu politikisht për me demonizu njën i qëtën edhe kështu më radhë. Unë e kuptoj këto, po nuk ka pas asnjerë projekt shtetëror për me të rëgu luftën në mënyrë institucionale, për me kriju monumente institucionale që e paracet krimin. Në më dhonë ka pas iniciativa private, spontane, dikush një përmendore që atje, dikush që atje, në bose e ka bo shumë mirë. Në më dhonë, sepse atje ki mekanizma shtetëror, se qysh përkujtohet një masakër, ka hierarki, jënë vendet ku ti mund është mi vizitu, është narracioni që është kriju për ato vendet, jënë digitalizu, pra është bo një pun, e jërës e kënëshme, ka histori orale, ku njerëzit të përshirë në masakër, të na ka pas projekte të tila janë lonë, fatë këtësish në gjysë, do më thonë, ti nuk ke një histori orale, ku njerëzit e të regojnë masakër në Izbicës. Na mendojmë që masakra e Reçakut është më e madhe, po këtu ka ndodhur krimi shumë më të rënda. Pra këto gjëra mund tani të bëhen si kundërpesh ndaj procesit në gjykatën speciale, sepse qëllimi politik i prokurorisë speciale i Serbisë dhe i Rusisë është me ndryshu narracionin për luftën. Edhe ne këtë zot me lidhje. Qëllime të ndryshme, mirë, po ne kemi pas këtu raste mbasi që hyre në detaje, ku unë kam pa, kam qenë dëshmitar rastisht në kaluat ndaj pari, ku njerës që kanë pësu nga gjenocidi sërb, kanë reagu ashë për kur është zbut vendimin një kriminelli që ka djekë kufoma viktimash. Është zbritur të azon nga 20 vite në 15 vite për 20-30 e vrarë. Kështu që ne kemi dështu në shumë halka. Dhe kjo nuk në ndodhi për njëherë, tash kur po shfaqet në formën më të vrasht, po themi pëse s'kemi reagim. Kishte reagim e në të kalumen. A di ka pasë edhe zëra shumë të ashë për kundër gjykatës speciale. Po, në një mënyrë, apo tjetër, që së përdu me hinë detaje, ato u heshtë shenë dhënshëm. Më pas, kur ndodhi shpërthimi, ishte vonë. Ta është i po balafaqohemi me pasojat. Edhe ajo që ta lërti, po vajtojmë pasi që po ndodhin situata. Gjë proces është i vlefsh, se më thonë, është i dhimshëm që i ka ndodhë kësotë proceset kundër njerëzët u UÇK-së. Qoftë komandan, qoftë ushtar në 20 vite të kaluar. Qka është më dhëmshme për mu? Në 20 vite të kaluar. A dhe me tregu, ta është i pa hynë detaje qka është më dhëmshme për mu? Janë gjyku edhe për para, është gjyku edhe zëti Aradinaj, është gjyku edhe zëti Limaj. Ma shumë janë gjyku shqiptarë sësa sërbët. Ata kur janë edhe që ka dënime më drakonike për shqiptarë sësa për general famkes sërbë, i kemi nëzirë një ditë edhe me statistika më të qef luftetartë, kur janë këthy, që faqe barda, po dhe kur janë shku atje, i kemi përcjell seancat, kemi pas një entuziazm ndryshe, që ka ndodhe në ndërkohë gjatë këtyre viteve? Ma shumë është distanca kohore, gjithet, edhe kjo është e natyrshme, dhe më thonë se kërërët u që kësë po gjikohen mas 20 gjithve, edhe djallë jem, edhe djallë jëtë nuk e majnë farë men luftën, edhe ti nuk e mujtë me ja ushtin kry
aty nëse sa e lavdishme ka qenë për çdo ditë. Ata deputete për DKS, sentimenti për luftën. Si sjellin as njerë zonin, e mbajnë me në fare mirë, e jenë shpesher ma te për ty për hisë, për me forë shkaku i sentimentit tëndë, se sa dikush shëndjet. Po të deklaratën e fundit Ramabajës, një eksponent të televizit vetë vendosit, që thotë mosu referoni si krerë të QK-së, ata se në gjatë, ata kanë dezertu. Ramabajën... Qytosh? Ramabajën zë banë me marë sërëzisht, si me thonë në këto... Unë e po thamë që këto në Kosovë ala ka urrejtët akumulume, ku njerëzit mundohen mi shfry, edhe nuk e shenë, nuk e shohen asë interesin nacional për parë. Ndërkohë janë dy vendime që po ashtu janë diskutu ka 2-3 ditë, edhe dënimi Sali Mustafës, edhe vendimi për Haradinajnë, dhe të Nasim Haradinajnë dhe të tjertë. A mund të bazohemi në ato dy vendime për të nxerë ndo një konkluzion si shkon këtu e tutje puna gjykatës, në kuptimin sa merkohë, cila është teknika e intervestimit, teknika e punës e prokurorisë, e marrjes mbytyje dëshmitarëve e tjerë e tjerë, a ka afatet për ankesa, shkallëshmënia, apeli e tjerë e tjerë, çka mundemi me konkludu prej? Me mësu prej këty në fillim, okej. Para se të përgjigjem prapë të gjohë, po du për akë me... Të këtëj, më stani. Mu me dhonë që vesh një vendem lidhe me qështën para prake që u diskutu, me ndaj që vetëm pak du të me shtru në këtë narrativ debatin, dhe të fokusohë me qka mundet me basë, qëli është argumenti Kosovës në njërë që me kundështu, apo me kundërvë, apo mi dhonë kompetenca shtetë gjukatës sociale. Dhe kja është duke i thënë që gjukaj të gjitha krimet, duke kërku jo me zhbët gjukatën speciale, jo duke e kryu narrative në gjukatën speciale, si gjukat e keqe në anën tjetër në aspektin juridik, kur gjësë për mund është me bo. Unë e mendoj që asaj duhet mi thonë me ullë me partnerë në dërgëmtuar strategjik të Kosovës, që kanë themelu atë gjukat, që mja shtu kompetencat mi umarë me edhe krimet serbe që kanë dodhë në Kosovës, sepse ata po kanë kompetencë, po kanë pare, edhe kanë juridikcion, shtu që të mirën me të gjitha krimet. Dhe kjo është argumenti valid i Kosovës që mund të shtyhet për pare. Për ndryshe, këto tjerat, shumë pak mu i me bo me këto tjerat, me këto kritika tjera. Këtë që debatojmë, diskutojmë për njërat, e kjo është tënë se është gjykatë monoetnike dhe kjo ka qenë një prej... Jo, mundësh me shty për para këta që me bo gjykatë, po. Me ndryshim të ligjit, besa mundet apo ndryshim të ligjit, heq me interpretim të dhomës kushtetuse të vetë këse gjykatë, i jep juridikcion edhe mundë me ndoj që ka juridikcion kjo gjykatë, edhe kështu që ka juridikcion për të gjitha krime, përveç. Po, fokusin e ka këto, edhe ajo fokusot për këto. Nëse partner strategjik Kosovës binde në adritim që mja u dhonë juridikcionin e saj, më zgjeru, më të tjemë, me ndë që kjo mundet me gjithë rrugën edhe palisht Kosovës, edhe pa ndryshim kushtetusës Kosovës. Qështë gjithë rrugën mja vazhdu vetit palimit mandatit. Argumentave kryesore, veç përdu me e plëcu, ka qenë edhe të kundështarve të asaj kohë, ka qenë edhe pikresht kjo monoetnike, se krimis mund tjeti që mund të abirë. Mendoj që gabim edhe në atë kohë, edhe reakcionet dhe kundereakcionit të gjykata speciale ka qenë gabim, sepse kjo ta si kanë ledzu. E di që se kanë ledzu, po asë kanë morë asë këshila, edhe ata që kanë bo, po edhe ata që në konë kundër, në konë pro dhe kundër, pa pas një mes. Ata u deshë... Jo, nuk u kanë... Mendoj se askush se ka qitë argumentin për para që hajde t'ja apëm juridikcionin për krejt, hajde t'kërkom që të gjukon të gjitha krimet. E kanë pas take it or leave it, po nuk e kanë këshyrë që ka mujnë me përfitu një mes. Pra, kanë pas të nështam, t'ishin unë në mendoj, se nëse kishin bo këmgullje në argumentim që t'i gjukoj të gjitha krimet, mendoj që ka pas ma shumë arsueshmëri faktike që me mu binë, nështë as ishin binë t'hesh fare. Ta është dalim të këto dy raste, që ka të regojnë të dy raste, këto dy vendime gjithësore, që ka japën. Kjo gjukatë është e re dhe normal praktikën ta është duke e barë. Praktikën e ka njësë me ba me vendimin në gjatë Sali Mustafës, edhe vendimin nga Zotit Haradinaj dhe Gucati. Këto të regojnë që dënimet, lartësia dënimeve nga kjo gjukatë, jenë shumë të më dha në krasi me lartësinë e dënime për veprat e ngjashme penale që jenë dha në Tribunalin Ndërrumtor për Jugosllavia apo në gjykata tjera për veprat penale tjera. Nëse kemi të veprat penale kundër administrimit të drejtësisë, i kemi për shembull që kanë qenë gazetar të dënuar, për shembull, i keni për kundër administrimit, i keni Baton Haxhiun me 2 muaj detar. Si procesa, mendon që është zhvilluar drejtësisht? Nëse ka përfundim. 4 vjetë e gjysë. Po, këta 4 vjetë e gjysë. Paradina dhe Gucati në raport me... Po, sot është dënu patoni? Një muja, dë muja, shumë pak është dënu, e.
Kjo, pra, dhe më honë, për të mani paralele. Pastaj në vepra tjera, për zotë Selim Mustafa, është nëse shë, është për asë një vrasi nuk është, por për një vrasi që edhe ata thojnë nuk është, nuk i dim 100% që është bapi këtyjnë, po ka kontribu në mënyrë substanciale që të vjenë deri të vdekja ti personi, dhe kemi këtë dënimin e ti drakonik. Do me thonë, kjo të regonë qasja e kësaj që të regonë që nëse shpallë është fajtor, lartësit e dënimit janë shumë të madhe. Tjetra, kjo gjykatë deri tani gjdo kuja ka konfirmua këtë akuzën e ka arrestu deri tani. Nuk është që i ka dhanë mundësin më mbrojt në Liris që shka ndodhë në Tribunalin Ndërkombëtar për Jugosllavi që kanë mujtë më mbrojt në Liris. Pra këto janë dy karakteristikat e kësaj gjykate, apo këto dy vendimet e kësaj gjykate që të regojnë qasjen e saj, po ashtu edhe ata që e përmenin në gjdo gjykim e përmenin këtë ndikimin në dëshmitar dhe si dëshis duket e kanë fokusin atë në mënyrë që ata mendojnë që ka tendencë. Edhe këto nuansa që e dalojnë, blesje nuansa, janë gojja substancë, a e bëjmë me profesionale apo si? Më falë edhe herë e ka... A e bëjmë ma profesionale apo jo profesionale? Krasim e gjukatën e Hagës në tribunalin. Krasim ato... Pykje shumë me venë varsish për nga një këndvështrim. Para se që të rjedhin dokumentacioni në organizatën e veteranëve të luftës, në forumet e juristëve ndërkombëtarë të drejtës penale, gjukata speciale konsideru si gjukatë brillante në kuptim të rujtjes e konfidencialitetit. Në asnjëherë në botë nuk ka ndodhur çasti gjykate që ka mujtë me rujtë konfidencialitetin deri në atë moment kur kanë rrjedh dokumentacionin. Do të thonë nuk është konsideruar jashtëzakonshme në këtë aspekt. Pastaj kur rrjedhën këto dhe këto të tjera, edhe kësaj i ka humbë efekti. Ka për shembull nuk po flas çështë mendimin Kosovë, po çka çështë mendimi juristëve të drejtës ndërkombëtare penale. Ka opinione pozitive sepse rregullat e procedurës së provave lejojnë shumë shkallëshmëri, intervenime të ndërmjet me ankesa që janë të mira, por në anën tjetër është një fat vetë rregullimi që prej as deri në gjë i ka qitë rregullat e veta dhe i ndron rregullat e lojës midis procesit. Kjo është mangësia. Ka të speciale të tyre për me marrë versionin serbisht, edhe jo shqiposan anglisht. Kritika që ajo që nuk mund të thonë që është shumë profesionale, është profesionali, sepse në disë aspektet të peshojmë që është bëhet një gjykim, kjo është mirë në shtatë dëqytetarë të Kosovës, që të rricin kërkesa atyra, ndaj gjyqësorit të Kosovës, të ej, që është përbo ka gjykimi, të na pëdojmë u fa në shto. Plus, e shë, une ju bëjthirje edhe avokatve, edhe gjyqëtarve, që të mësojnë nga këto, të marrit mirat të tyne, qasë shumë ka dokumente në gjykatën speciale, ka instruksione, për shembull, kod etik për avokat, kod etik për gjyqëtar, si respektojnë kështu, që kanë zhvillu shumë a shumë senata. Që në mujmë i marrë ato, apo që zhvillohet një procedurë gjyqësore, mujmë i marrë ato, pa marrë parasysh afinitetin që kemi ndaj këtyne. Pra të kja marrim të mirat, mës kja marrim të këshijat potenciale. Pra, në basë saj që the, saj përket shkollës e profesionalizmit, ne s'kemi arsye për me dyshu në vendimet që i merë kështë gjykatë. Ja, une nuk thashe, ja, ka shumë arsye me dyshu, sepse nëse e shojmë prokuria, qasja prokurisë, fillim ju ka që thirje, njerëzve, në paj njëftu, a janë dëshmitar, a janë të dëmtuar, a janë të akuzuar. Kjo shkelje flagrante, sepse të dush me ditë qëfar cilësi e poftosh në mënyrë që me ditë si me reagu atje. Pastaj ajo qase që më shku njerëzit mi më shku në mal atje, më nejtë me bari atje, ose më shku me marë me kera, kështu mi misil, ato qase nuk janë qase transparentës që praktikohen në një sistem të drejtësisë të mirëfillt. Po në anën tjetër, kjo transparenca, kër e shenë gjykatë të në, para televizori, se si zhvillohet procedura, si ipët fjallat, si që ipët mundësia mi këndështu të gjitha ato që jebë ajo, kjo është gjahë mira, u gajnë është procedurale. Opo, në rrasën e calit, përmdoj, përveç dënimit, cilat janë përovat tjera, nëse, hajde, vëshme, do më thonë, na e kemi një drejtësi, e cila funksionon vëshme dëshmitare. Që në rasët edhe në gjukatat e Kosovës, në gjukatat në përlokartit në komunë, është vëshme dëshmitar me dënu, kërkon nëse nuk i edhe prova materiale, nëse nuk i edhe prova tjera. Nuk jam avokat, po mënyrën që shka vëpru kjo gjukat, është dhe më thonë piknisja është politike. Para më do, ajo ka lëshu në komunikat, kur ne me presidentin kemi qenë në aeroplan, për më shku me nënshu në marveshën. Piknisja është politike. Ka pas një përshpejtim, dhe përthonë, gjukata s'ka qenë fare gati për... Nësë është piknisja politike, edhe nëse i referohem në racionit tëndë se motivet janë politika, atër së është profesionale. Për natër është profesionale. Në anën tjetër kemi deklarimin se është... Alante veç dhe të krason me tribunalin e Hagës. Tribunalin e Hagës u kanë Champions League, apë guptanë?
kjo që shohim na është ligë, si më thonë, balkanike. Nëse e krahason, nëse e krahason me profesionalizmin. Unë kam bisedu edhe me gazetar që kam përcjell tribunalit në Hagë. Po, ata thonë, këta po luajnë me ligë, si më thonë, determinuese për profesionalizëm është pansia, drejtësia që ti duhesh me marrë për ato raste. Po, pikrisht, qeveria ka pasur shehje, para më do të ke dokumente. Me pas dënim, që thamë 26 vite, kur që gjeneralët më famket sërb, janë dënuar me 14-16. Ti ke pas, për shembull, dëshmitar, ke pas dëshmitar, që kanë deponu, se më thonë argumente pro krerë të UQK-s, që janë prova shvajsuse quhen, edhe i ka majtë më sheft atë gjatë prokuroria, deri se ka dalë njëri publikisht ka thonë ku është deklarata jam që këmë dhonu në pëse nuk po delë. Edhe, ma në që ka ndodhë? Pa, është, dhe më thonë, është kundër drejtave të akuzurëve. Dhe më thonë, nëse ti jam shef prova, të ke dokumente zyrtar të institucioneve shumë po, të akuzurëve, në nërsa fshehen ato. Ke dokumente që janë kredibili për institucione amerikane që e përshkruin, mu që kënë, si me thonë, kështu dëzhveshur se si ka funksionu, janë më shef, dere, vo, nuk i kanë dërzu palit. Dhe më thonë, që a ka ndohë dere me tani, ose mbajtja atyre që dy vjetë, apo pëtanë, është të mërshme, dhe më thonë, është e pa preceden, letë ma gjenë dikush një që ka ndohë që shtohë në piqe i dutë. Ashtë të tyra avokatëve ata i qesit. Që është dohë, në pjesëve dy të misionit, në muajt të këtu e tutje, kur parlamentova që më prill, fillon procesit gjyqësor për thaqin dhe të tjertë.
Olja, dhe ma erët për ndikimin e direkt politik që mund të ketë filimi i procesit për Thashin dhe të tjerët. Dyqera, e para, nëse po thush që janë shkel drejtet e dyne duke u mbajt në paraburgim, a do duhej t'i gëzoshim? Në thojza filimit të procesit gjyqësor edhe faktit që spaku ka një farë ideje se kur fillon procesi, dihet eventualisht kur mund përfundoj janë, sa, 600 orë është, a? Po, për momentin janë shumë orë, edhe që ndodhe qudeshme është që kë paneli i ri i gjyqtarve e majti seancën e parë dhe seancën e dytë, dhe në të dy seancë i qërtoj prokurorin për orë të shumëta, për numën e dëshmitarët të madhë, edhe në seancën e tretë e pat një përmbysit pashpjegushme, me njëherë ja konfirmoj të gjitha ato qarë prokuroria ka synu. Qa ka ndodhë këtu, leartë është që akta akuza kërë është kriju është bësh me shumë redaktime, dhe më tonë kanë qenë faqet e zeza, duke kriju perceptimin që aty do të zbulohen gjana kështu të të mërshme. Kërë janë he këto redaktime, edhe mbrojtja, dhe më tonë, e ka po qësë nuk ka asë gjithë të jashtë zakashme. Pra, prokuroria ka përdor teknika të cilat me ligjit që veti ka kriju, me regulor që veti ka kriju, që janë të pa precedent në drejtën ndërkomtare, ka dëshiru që me zvarit procesin. Dhe kërërët u që kësë mbrojtësit e tyre, ato që akim po dhe publikisht, ka qenë një dëshirë e tyre duke e pas strategjin e prokurorisë, që nuk kanë asë një fakt në dorë, nuk kanë asë gjë në dorë të cilët mundët me inkriminu kërërët u që kësë, ata dëshirojnë me i denu pa proces që i bjen me zvarit sa ma shumë procesin. Dhe tani na po flasim për dy fishin e Slobodan Miloševićit, pra kërërët u që kësë, do të kenë ma shumë orë gjykimi se sa Slobodan Miloševićit që ka pasë në Tribunal Agës. Pra, po mundohet që të kemi një proces të gjatë dhe që ata njerës të mbetën sa ma gjatë atje, duke e ditë edhe ata, edhe prokuroria, edhe gjykata që nuk ka asë fakt të bazum këndërtynë me cilët ata mundën mu denu. Perceptimin e opinionu publik, për shumë që gjykata speciale do të adresoj këto ose ato krime, kur të fillon procesën në bësoj që kanë më dëshpru shumë edhe njerëzit këtu në Kosovë. Mirë parë, asë kusë ka prit që dënimi i partë jetë 26 vite. E vërtet është. Edhe një farë forme është kriju një farë narracioni pas këti dënimi, se sa do që do të zgjasë procesin e të shpresojmë që sa më shpetë këthejnë të pafajshëm, ose dhe kur do që të përfundoj procesi, për nëse do të shpëtojmë pa dënimi me të rënda. Sepse me këtë 26 vite dënim që është shqiptu për ertë parë, në këtë proces është lënë një dyshim gogja i lartë se sa mund tjetë... Shumë mirë për thu, Gjevdet, edhe pikrisht dhe gjithë, se tash talante e shetë prej perspektives profesionale, po na pe analizojmë prej perspektives politike. Po. Dhe thonë, dënimet që vendosën në këtë gjukatë, lidhe nuk kanë me profesionalizm, ato e në kritë politikë, akcioni sëtë shumë është politikë, presionin dhe i gazetarëve është politikë. Ndërën të thotë se është një modeli mirë edhe për gjykata tona. Por njërën se në thonë të legislacionit e kështu më radhë, por në më thonë aspektin politikë, është një katastrofë, bra, është, do më thonë... Politikisht pajtohëm edhe po thëmë... Jënë vendime politikë, o Gjevdet, nuk mund është me dënu të një njërë për vrasjen, për kinë se vrasjen e dikuj, për cilën edhe vetë gjykuata nuk është sigur që e ka bo. Ja që e ka dhe 26 vite. Nuk mund është me adhën të 26 vite, po se është urdhër politik me kriju për kërisht këtë perceptim që tash i kemë punë nga keqë. Jo, edhe keqë, po është më tjepër që edhe të tjerë të cilët janë duke u gjykuar, mund të kënë dënime ndoshta jo 26 vite, po nërë 2 vite, 3 vite, mos prej. Pikërisht, gjykuata dëshiran me pas pal të kundërën, dhe më thonë që nuk ka asë një mjetë në dorë për me sfidu ato. Ata dojnë një opinion publik që është në bështetet e tyre. Qyshe bojnë këto për mes friksimit, për mes aksionet se sëd, për mes këto ideve që këto... Aksionet sëd nuk e kisha komentur shumë, shkopë se nuk e dim pëse ka ndodhë. Për të tjertë me pasës qaru gjatë rrugës. Ta ulan të mundet me ta shpjegu në njërën që shënë thirë njerëzit. Njerëzit i kanë friksu e vlasë e nuk ka ditë, a është dëshmitar, a është i akuzum. Ka thonë dëshmitar, dëshmitar i dyshuar. Nuk ka më e termë dëshmitar i dyshum, edhe i dyshum edhe dëshmitar. Ta shka, a jam i dyshum për krim,
A unë jam dëshmitar. Tash prej praktikës, dëshmitar kur të mirën në pyetje shumë lehtë mund të shëndrohen edhe ndyshuar. Po, nuk ka si praktika, qeftat, nuk ka praktika. Unë tre praktika. Në një rast mund të shkosh si dëshmitar dhe të përfundosh si ndyshuar. Në Jugosllavisë, në kohën e Jugosllavisë. Do të thotë që unë marr pyetje në kohën e Jugosllavisë, po ashtu në kohën, se më thon, në përgjigje. Po, sqarojmë këtë pjesë. Dëshmitar i dyshuar s'ka term, por që shkon si dëshmitar e përfundon si dyshuar atë. Atje është një dëshmitar juridik, kjo është sfidu në gjykatë, gjykata ka vendosur që prokuroria ka gabu, duhet me tregu vetë për gjykatë speciale, ka thonë që prokuroria duhet me tregu cilësimin e saj. Dhe ne kur kemi mbrojtur bashkë me avokatin që i mbroi me Jeffrey Nice, ne kur s'kemi shku pa e marë faktu me shkrim në qëfar cilësi e ka është klienti jo. Qartë, ku du të dalë nëse po flasëm për emlikime politike, e kemi në prill pritet me fillu procesit gjyqësor. Ajo që e prodhën fillimi procesit gjyqësor është që e këthenë në raportim të përdetëshëm, e këthenë ashim thotë që në kretë kanalet televizive edhe Kadri Veselin, edhe Jakub Krasnicin, edhe Recep Selimin, kretë kanalet televizive ka disa orën në ditë, e fillojnë njerëzit, shkrujnë, të evokojnë, të etjerë, etjerë, të merën me të pytje ime është, a është deformu trashgimia politike dhe figura politike këtyre njerëzve duke qenë atje edhe pritet me undryshu në momente që procesi fillon. A mundemi mi bon doraz prej politikës ditore në këto? Ndoshta dhe është koha ma mirë me arritë marveshën përfundimtare me Serbinë. Do më thonë se krejtë fokusja në e tash me një proces realisht i kemi ishë krejtë e shtetit Kosovës që po fillon procesi dhe jo veç media këtu, po gjitha media nërkomtare fillojnë raportimet, bestoj se edhe kanë edhe korrespondent atje, ma gjitha dhe media të Kosovës po diskutojnë që kanë me dërgu në korrespondent me përcjell gjykimin. E dishin, na kemi akreditu njëri. Po, që shka ndodhë edhe me Ramush Haradina, në gjykatë Hagës, edhe me Fatmi Limajt. Realisht, do me thonë, në gjarje matë madhe, përjashto këtë marveshjen, me Serbinë që mundet me ndodhë gjatë muajit mars, ta themi. Jo, marveshë zdo të kesh, lafdim, që pëta jekim Marokën. Kur me dhenë të gjevdet? Vesh për thonë. Po jo, të ashtë, qeli pak ledrat. Kalzana pak ledrat, po me thasht. Jejtë thasht edhe në promësh. Tema debatit tjetër e qëllit. E njejta pytje, a mund shikohet ndorë as një proces gjyqësor prej krejt halakamës politikës ditore të na? Shtirë, sepse kretë tërma që edhe sot fillum debatin ma të që kishën pa qartë vepra, dhe zdishëm si mi u referu personit fizik që i është bastis shtëpia, po ndërkohë thua të ishë kërëtari ta që të pretendohet me pas që të bëhet një avokim për të si gazetare dhe së mund të lejshomi në spekulime, po ashtu edhe nda i zotit ta që ndonë se disa erë është specifikuar që bëhet fjallë për një periud të caktuar, prapë se prapë atributët janë që gjykohet ish presidenti, gjykohet ish krye parlamentari, dhe kjo nuk mund ashtu prej razi ta ndoj si me thikë. Tash për të përforcuar argumentin, aty kallët e tjerë që s'kanë qenë figura politike kash me pesh në skenë, sikur Zoti Thaçi Veseli, Zoti Recep Selimi, Zoti Jakub Krasnici, dhe nuk është ngritur zhurmë ka që madhe. Nuk është bërë diskutim ka që madhe, me vetë faktin që s'kam pas pesh politike, kështu që është pëthuaj se pa mundur të hiqët ajo lupa e apo të zhvishet prej petkut asaj që ka përfaqësu ai që gjykohet dhe të shikohet vetëm në aspektin gjakftot profesional. Pajtona me qëfëzete, po mdoj, ata nuk janë vetëm personalitete që kanë marrë pjesë në forma ndryshme në luft, po kanë edhe poste me vete, po mdoj, me lëshë vëqen... Së në shëndës, të du me nga cëmu, artani me te për kur zëti tha që vete ka themelu. Po kjo, këto argumente, se më thonë, unë i kuptaj, po janë, se më thonë, të ngjashme se kur ti thush që është arra na i gru, se na i sanë vete ke lypa, pëdën, po mdoj, po, është bater presion ndërkomtar, edhe elitat politike tona janë elita dë viteve 90-ta, edhe kanë qenë lojal ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës,
edhe kanë qenë në gjendje me sakrifiku qoftë edhe veten për çato vlera, se kur thot Amerika duhet me bë diçka, është mirë për juve me bë diçka, është mirë për shtetin e Kosovës me bë mirë diçka, edhe ato, ata kanë qenë bindun. A i bjen mirë personalisht presidentit, a jo, se me thonë, as për ta nuk është rëndësishme, rëndësishme është shteti dhe këtu ndërlidha me postin që e tha edhe që përmane shumë mirë. Sepse Slobodan Miloševićin e kanë prit dere se ka kry mandatin se president për me arrestu, e a shumë thaqin as që ato se kanë prit. Do më thonë, nuk e kanë prit me kry mandatin, edhe na po flasim, do më thonë, për një monstrum që ka kry genocid në Ballkan dhe për një njerëz që... Ashtë si zdo, ashtë me bo një krasim ti. Po jo, ati pse për krasaj lavdem, se mënyrën që është gjukata dhe prokuroria speciale është të operu, dhe më thonë, është e papame në jera, bu kuptanë, se më thonë, ka pas për mjë këthu edhe njerë debatit, njerëz që janë arrestu në kohën e komunizmit, janë trajtu ma me dignitet sësa kur hinë njerëz e prokurorisë speciale. Dhe më thonë, të njëtit njerë që kanë përjetu rëzhimin e Titës, se më thonë, ma me digniteti ka trajtu se sot që kanë trajtu këta në filët e tyre, se tash është përmirësu për mes akteve, për mes gjyqtarëve, dhe më thonë, disa procese. Po flasim për mundësin e ndikimit këtu e tutje, nëse ajo që Artoni i tha, këta njerës kanë mu dënu pa vendim, pra zgjatët procesi me vite, janë në paraburgim ose janë në proces gjyqësor me vite, a është një farfur me dënimit edhe nëse shpallën pa fajshën diku, nëse i hupë, shpallë i fajshën me 26 vite burg për një vrasjes që vetëm presupozohet. Po, kanë di, po. Adi, për më shpallë pa vajshën, basë që ty në premisave, është shumë... Shumë dhe kemi pas rrasë, në shkojë ministri Tramos Radinaj, ka qëndru me vitet të tëra në Hagë, ka hum vitet dhe në fond ka ardi pa vajshën, u shpalli pa vajshën. Edhe u bo kryeministri. Po, edhe u bo kryeministri, nuk besë këta në krejtëri. A qenë një proces pak më ndryshë, atë të arabi. Jo, nuk ka qenë pak më ndryshë. Ka shku kryeministri për Kosovës, tha, nuk e kanë lonë presidenti me përfundu mandati, njët ka qenë në qëndit e para me Ramushin. Në aspektin politik, po, në aspektin e procedural, ka qenë më ndryshë, edhe në momentin kur është shkiru nga këto akuza, ka pas rastet të tërheqës edhe të disa dëshmitarve që kanë pretendu për XY situata, ka pas një epilog. Okej, edhe nëse ko në gjashmëri ose dalime tjera është diçka që në basen në procesin e thashit dhe tjerve prej prillit e marën vesh, diçka tjetër që e përmendëm në pjesën e partë emisionit është cilat janë leksionet që mund të nxjerrën nga vendimet që deri më tash i ka miratu kjo gjykatë edhe folim që ashpërsia e dënimeve është definitivisht ndryshë, është shumë ma e madhe se son në gjykata tjera, po ashtu mënyra se si operohet, pra nuk ka deri më tani s'ka pas rast se dikush është mbrojtur në liri nga të akuzuarit, edhe preteksti për këtë punë është ndikimin e dëshmitarit. Emisionin e filluam me komentimin e asaj që ishte sot një prej lajmeve ditës, bastisja e shtëpisë Adil Behramajt, këshilltarit ish presidentit Thaçi dhe gazetarit shumë vjeçar, dhe u tha që është për një vepër që ndërlidhet me jurisdikcionin e gjykatës speciale, e që është ose pengesë administrimin e drejtësisë ose krime lufte. Dhe po ashtu u dhanë edhe disa çarime në hyrjet e emisionit nga avokati i Behramajt, që besoi që këto etutje do të vazhdojnë të jenë temë. Edhe do të vazhdojnë të jenë temë edhe zhvillime të tjera rreth gjykatës speciale që do të na imponojnë në këtë emision spaku një çësje reaktive, po që u tha që ka nevojë që më proaktiv të jenë edhe institucionet diplomatike dhe shtetërore edhe vetë shoqëria në instanca ndryshme. Duke falendëruar Lavdim Hamidin, Artan Behramin, Xhevdet Pozharin dhe Taulant Hoten, këtu do ta shlajmëroj emisionin për sonte, tashëtutje në jashtë kontekstit.